të ne nuk du të ankomi për këte. Pra, qytetarë janë përgjithë thirrjes opozitës në çdo lloj variantit. Pra, ne kemi pas protesta absolutisht masive. Kjo është e padiskutueshme. Kjo është një tërgus, madje, i asaj rritjes së zemrës. Tash, ato kanë kaluar një hap përpara me veprime. Pra, për kësaj nuk do të ankohet kurrë. Ka njerëz që thonë që qytetarët janë indiferent. Jo, më jo. Ato njerëz që kanë përgjithshmëri për vendin, për veten, për familjen, janë aty. Ka të tjerë pa diskutim që Edi Rama ka arritur që t'i paralizojë një pjesë, ka blerë mediat, opinionin, analistat, ndërkombëtarët, ka plusuar mjaft interesat të oligarkëve, e ka krijuar këtë frymë. Por kjo nuk është frymë e përgjithshme, që rritja e vërfërisë është alarmuese në Shqipëri. Pra, raportet ndërkombëtare flasin se në asnjë rast në këto 30 vite, gjendja ekonomike nuk është kaq e mirueshme. Pra, në kufitë e pamundësisë jetes janë rreth 56% e popullsisë shqiptare. Kjo është, besoj që këto janë shifrat që ne do t'i masim. Jo se sa persona vinë ato në sheshtë, të lanë punët e tyre, hallet e tyre, problemet e tyre, edhe të protestojnë her pas here. Kjo numër ka qenë absolutisht mjaft i admirueshëm që tregon që ky vend ka shpresë. Ju pyeta për alternativën që Edi Rama do të ketë përballë, sepse tani Ilir Meta është në burg, Seli Berisha vjen të mbahet prej më shumë se 10 muaj, tash më 10 muaj në arrest shtëpie. Nëse në një protest mund të udhishet nga ju, nga Zoti Noka dhe nga të tjerë, fushata mund të udhishet po prap prej ju, se ju thoni që drejtuesit e qarqeve e ka nisur tashmë punën në teren, por Edi Rama në zgjedhje bën edhe pa Lefter Kokën, edhe pa Rahman Rajën, edhe pa Jurgis Qyrbjan, edhe pa Plaren Drecën, me qënë se tani edhe Zotin Dreca është thirur në spak. Por Partia Demokratike bën do të pasa Liberishën, Partia e Liriz, bën dot pa Ilir Metën, pa Monika Kryemadhin? Edi Rama nuk bën dot pa grupet kriminale, ato ka partner. Pra, grupet kriminale në një farë mënyrë janë shkërmoqur. Pra, do t'ja njohim këtë mërit edhe spakut edhe realitetit, që të pak dhe në partner dhe Edi Rama i ka shkërmoq. Nërsa, dy lidet që ju përmenet, që Zotin Berisha, që Zotin Meta, janë dy personajët që kanë majdur një pesh në politikën shqiptare për 30 vite, pa diskutim që gjithë qytetarë shqiptarë, se nuk mund t'i manipulosh gjithë njerëzit, gjithë shofin provat për faktet. Pra edhe unë si politikanë, që se shof prova, bindëse, që Ilir Meta është fajtor, më nuk më intereson fati ti. Bindë kësë, si mikë, si kolegë, por jo si politikanë, ta kemi qartë to. Por unë vrej që sot Ilir Meta mushet me faqe, gazeta, me thashatheme kafanesh dhe pas një provë, unë e kuptoj që kjo është një gjioti politike, se kemi 5 vjetë që e një gjemë këtë fabullë. Pra më që se unë shofë se Seli Berisha për një vjetë që matë në arrest shpijet, kundër ti ka prova, fakret, komërë mënduse, që dëllonë qartas, i dëllonë qdo njëri që ka një formim minimal, jo një formim juridik, e kuptojnë që distancohet për i ti. Pse do të më pështesun Seli Berishën, që se jam i bindur në fajsin e ti, por jam super i bindur në pafajsin e ti, dhe e kuptojnë që kjo është thjesht një tendencë për ta majtur lidin e opozitës në rëshpia, ashtu që thonë ju më drejtë që a ka një kosë opozita. Po mërë, ka një kosë, nuk do të bëjtë të bëjtë. Zotin Seljani në burg, zotin me dyju në e ti, më Berisha në shpi, me ta në burg. Pa diskutim që e kanë, për kjo nuk e pengon opozitën. Që të rritet, që tjetë konkuruse, që tjetë në zilë. Po qëfar alternative do t'jeni nesër, se të gjithë t'i mbajnë mund akuzat në e Zotin Meta? Korupcion, pastrim parash, fshehje pasuria. Nuk i mbajnë mund fare. Si nuk i mbajnë mund? Po, është dita gjykimit, pra, në qëse këto dalin me provë dhe me fakte, mu nuk më impresionon. Pra, gjitha të i lezova, me vëmendje shumë madhe, nuk pas asë një gjatë që është penalizuese, që e lidhë nërë dhejtë për dhejtë e fasin e ti. Po prapo nuk e përrezikojmë, që se dhejësia ka akoma e tjerë, është një histori e harrume për mu.